Democratët janë i hap më pranë marjes së kontrollit të Senatit. Kandidati demokrat Raphael Warnock ka mposhtur republikanen Kelly Loeffler në një nga garat e balotazhit në Georgia, ndërsa demokrati tjetër John Ossoff është përpara kandidatit republikan David Perdue, ndërsa vazhdon numërimi i votave. Unë do të luftoj për ju çdo ditë që do të jem në Senatin Amerikan. Warnock është një pastor i shquar afrikano-amerikan në kishën baptiste Ebenezer në Atlanta, që dikur i përkiste Dr. Martin Luther King Jr. Në fjalimin e tij të fitores, ai tha se është i vetëdijshëm për rolin historik si afrikano-amerikan i parë i Georgias që zgjidhet senator. Jam para jush sonte duke ditur mirë se udhtimi i pabesueshëm që më solli fitore në këtë moment historik në Amerikë mund të ndodhte vetëm këtu. Por sfiduesja e tij republikane Kelly Loeffler, aleate zjarrit e presidentit Trump, nuk e ka pranuar ende humbjen. Ne kemi një rrugë drejt fitores dhe do të qëndrojmë në garë. Kandidati tjetër, demokrat John Ossoff, shpalli fitoren ndaj republikanit David Perdue, megjithse gara mbetet e ngushtë. Nëse demokratët fitojnë të dyja vendet, atëherë nën presidenti e zgjedhur Kamala Harris do të jetë në gjendje të hedhë votën përcaktuese të çdo legjislacioni që presidenti i zgjedhur Joe Biden dëshiron të miratohet në dy vitet e tij të para në detyrë. Por disa votues në Georgia thonë se me dhomën e përfaqësuesve të kontrolluar nga demokratët, do të ishte më mirë të kishte një qeveri ku pushteti politik të mbetet i ndarë. Unë nuk besoj se nëse një parti kontrollon gjithë Kongresin dhe presidencën, do të shohim që të gjithë ne të përfaqësohemi plotësisht. Presidenti në largim bëri fushat për të dy republikanët duke kritikuar zyrtarët e zgjedhjeve në atë shtet dhe duke pretenduar pa prova se zgjedhjet e nëntorit u manipuluan. Disa republikan janë të shqetësuar se pretendimet e presidentit mund të kenë dekurajuar mbështetësit e tij të votojnë.